Një anje ushtarake e Malteze dhe një anje ushtarake italiane më bëritën sot në mëngjes me më shumë se një mi imigrant në port në portet italiane të Pozalos në Sicili dhe të Salernos, pra Napolit, njoftuan stacionet televizive italiane. Në Salerno, një anje ushtarake italiane u ankorua rrethorës me 652 imigrantë në bord që vinin kryesisht nga Afrika sub-Sahariana. Në Pozalo, rreth 370 imigrantë në bordin e një një ushtarake Malteze bëritën pak më herët. Kapacitetet e pritjes së këti porti janë të i kaluar dhe imigrantët duhet të transferohen me njëherë në qendrat e pritjes në juk të Italis. Tre pasajjer të dyshuar janë arestuar. Redh 500 imigrantë të tjerë në bordin e një anije tjetër italiane janë pritur në Palermo. Ministria e brendshme ju dërgoj një qarkore të re të gjithë prefektve të vendit duke ju kërkuar të siguronin me njëherë 9.000 vend e pritje i për imigrantët e ring. Plani i ministris parashikon një shpërndarje të barabart të imigrantëve në teritor. Aktual aktualisht më shumë se 80.000 imigrant janë pritur në strukturat italiane, 14.000 për të cilve janë minoren. Italia i kërkoj dje bashkimit e Europian të marmasat të rëndësishme për balë fluksit të pandalshëm të imigrantve në mesde, pasi rreth 6.000 për tyre janë shpëtuar vetëm në një fundjavë.